Тахана Парадите ожвилува ние бисед телефонике ме рандаси на линијан Берлин-Београд. Канцелари Германис Олаф Шолц фоли ме президентин на Србис Александар Вучич. Зюра канцелари нјуфтај се на кët телефонат у шкумбюен мендимет пë рапортет билатерале, пор се шефи Чеверис Германе вури theksin të raportet e Serbis me Kosovën. Njoftimi nga Berlini thot se Scholz-i ja theksoj Vučićit rëndësinë e dialogut të ndërmjetësuar nga Bashkimi Evropian dhe se rithekësoj mbështetjen Gjermane për këtë proces. Pos kësaj, i pari qeveris në Berlin i thot të pari të shtetit në Beograd që t'ju përmbahet zotimeve për zbatimin e marveshës së Ohrit. Ky dakordim u arrit me 18 mars 2023. Ndërkohë për telefonatën njoftoj edhe Vučić për me një perspektiv tjetër. Ai bëri me dije se e njoftoi kancelarin për si që quan situatën e padurueshme në të cilën ndodhet komuniteti serb në Kosovë dhe shmangin e vazhdueshme që ai thot se po i bën Kosova, themelimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe që Vučić e quajti ujdije pranuar dhe nënshkruar nga pala kosovare. Pas kësaj Scholz e Vučić folën edhe për të gjitha ato që presidenca serbe i quan çështje delikate në kontekstin e ngjarjeve globale. Ndryshe kancelari Gjerman, siç edhe potencoi vetë javën e kaluar, tha se Gjermania e ka seriozisht punën e antarësimit të 6 shteteve ballkanase në Bashkim Evropian.